qeveria me ngulm dënë të bëj këtë ratifikim, duke anashkaluar çdo debat, duke anashkaluar çdo qytetar, duke anashkaluar opozitën, dhe në mënyrë tinzore, ashtu si që ka nënshkru tash një vit, dënë dhe të bëj ratifikimin po ashtu në mënyrë të heshtur dhe fshehur azi. Po ne, si koalicion, ne nuk do të lejojmë ratifikimin e kësaj marveshje, pasi që kemi edhe ekspert tonë dhe kemi qytetarët të cilët vazhdimisht kanë ofruar dokumente, kanë ofruar fakte që toka jonë po jepet shtetit fshin.